Ish deputetja njohur shqiptare Shtatzan për herë të parë jep lajmin e ëmbël dhe zbulon gjininë e fëmijës në krah të bashkëshortit. Ish deputetja e PDJ-s, Reme Lala, është në pritje të ëmbël. Lajmin e bukur e ka bërë të ditur vetë ajo përmes disa fotove të publikuara në Instagram ku shfaqet së bashku me partnerin e saj. Sa kaq, Lala ka zbuluar se është në pritje të një vajze. 8 mars i këtë vit më gjen me tjetër ndjesi, gëzuar të gjitha nënave, gëzuar për forcën e madhe që ka secila prej jush për të luftuar çdo ditë sfidat e jetës, duke mos lënë kur pasdore fëmijën, familjen, punën, buzëqeshjen. Fotot shkëputur nga një ditë e veçantë, 4/12/2021, ka shkruar ajo krahas fotove. Kujtojmë që Reme Lala ishte pjesë e Parlamentit të Shqipërisë 4 vite më parë, nga 2017-2021. Vitin e kaluar deputetja në atë kohë në qarkun e Dibrës dha dorëheqjen duke mos u përfshirë në zgjedhjet 25 prill të 2021-shit.